Sezoni i ri parlamentar dhe dalja në skenën e politikës shqiptare të dy partive të reja, Frymës së Re Demokratike dhe Aleancës Kuqezi, pritet të sjellë ndryshime në koalicionet e partive politike. Partia Demokristiane Nardndokës është forca politike e cila duket se këtë sezon do të lëviz djathtas, duke u larguar nga kampi opozitar. Kemi bërë publike tashmë një kërkesë dhe një ofertë nga ana e Partisë Demokratike për bashkëqeverisje e aleancë e parazgjedhore dhe pasgjedhore. Realisht në bazë të kontakteve dhe të kalkulimeve tona, sot Partia Demokristiane është vetëm afër Partisë Demokratike. Sipas Ndokës, ofertat për demokristianët nuk kanë munguar edhe nga dy forcat e tjera, Fryma e Re Demokratike dhe Aleanca Kuqezi.